Kur unë isha student, për mua, nën Tereza, çfarë kisha parë në për filma, unë mahniteshka, edhe e pyesja vetën, ku e ka forcën kjo? Ku e gjen ky njeri forcën që shkon dhe merret me ata me të cilët nuk merrej asnjëri, as familja, as shtetësia, as mjekësia, as kiksha, as xhamia, asnjëri. Të lënë buzvarit. Ajo shkon të merrej. Unë pata fat ta njohate. Dhe çfarë gjeta? Ku e kishte forcën ajo? Tek përqendrimi, tek ajo që besonte, përqendrohej në atë që besonte. Edhe ne përqendrohemi në realizimin e misionit ton. Realizimin në revolt paqësore. Nuk ka forcë që mban pushtetin e Tiranës në qoftë se ne nuk shohim bulevardin Gjersajtik. Ai faktikisht është i pakallur. Po, ja, të garantoj unë që iken. Po jo me atë që thonë ju, ajo pastaj është një lëvizje tjetër, jo, ne nuk them me foltore, prit. Jo. A ju iken me revolt popullore paqësore. Me këte iken t'jesh i sigur. A i jam bath. A i jam bath, në gjo muë. Nuk ka burë më frikacar në Shqipëri. Dje nga unë këte. Ma e men, do t'a marsh me në kur t'jam bathi. Mirë. Jo, nuk i njef, jam dakord me ty. Jo, nuk i njef. Por ne, me që më pyet, ne duhet vendosim të mbushim bulevardin Gjersai të iki. Po. Mirë, dakord. Po. Mi mbrana doktor Berisha. Mirë se erdhe në shtëpinë tonë. Unë jam Edlira Sanxhaku. Kam dy pyetje. Pyetja e parë është, duhet keni ndjeni, në janar është futur ligji për rritjen e moshës grave dhe vitet e punës. Se ky bandit, pasi s'ka lënë gjema pa vjedhur, e ka çuar Shqipërinë zero, pasi u tall dhe me pensionistat, me një lumosh që u dha për vitin e ri, i gënjeu që do jepte 18.000 lekë të vjetra çdo muaj, dhe tani në janar e ka ndarë me kategori. Ku 500, ku 600, ku 700. Ndërsa tani ka rritur moshën për gratë. Si mund të punoj një grua që të dali 65 vjeçë? Se i bie që datë lindje 69, të dali 64 e gjys. I ka çuar vitet e punës 39. Në vend të dali njerëzit pension dhe të futet brezi i ri, ky bën të kundërtën. Nuk i ka ngelur gjë me këtij populli shqiptar. Ne na ka ngelur vetëm të rrim aty, mos të lëvizim nga sheshi. Të vi gjithë populli shqiptar, i madh e i vogël, të vërshojë në Tiranë. Të dali populli i Tiranës, ai popull aq i mrekullueshëm. Dhe nuk duhet të shkojmë 2 orë atje, 3 orë dhe të dalim. Ky nuk ikën pa revolt popullore, pa ja treguar vendi, pa u marrë zvarr. Absolutisht. Kjo qeveri hajdute. Këta janë një band, doktor. Këta janë një band kriminale. Shkon në spital të vësh duart në kokë. Unë e kam vuajtur mbi supe. Më ikën 2 prindrit për 1 vit. Shkon në arsim është shkatërruar. Policia e shtetit shkatërruar. Të shkatrosh një komb, është shkatrosh arsimin, të shkatrosh policin. Është ku nuk ka ku të vej më shumë. Veç tani të avri litarin të avari se s'ka ngel gjë tjetër. Prandaja kjo është thirrja ime për gjithë. Të dalim në shesh dhe mos të lëvizim nga sheshi. Sepse ai nuk ikën me fjalët tona me 2 orë që qeveri teknike, jo nuk largohet ai doktor. Ai është i çmendur. Dhe një i çmendur nuk të ikën nga vendi pa u marrë zvarr. Ata ai u mori vdekur, ta duhet marrë të gjallë. Sepse po ikën rinia. Atë dheu është në rrezik. Kjo është thirrja e fundit që na kërkohet ne, të gjithë demokratëve, ku jemi e ku jemi, të shpëtojmë rinin. Mos të shpopullohet për Shqipëria nga kjo bandë kriminale. Prandaj juve u del për detyrë
të na prini gjithë Partisë Demokratike të dali me masa çfarë do bëhet. Sepse protesta e datës 24 nuk largohet ky. Çfarë do bëhet pas kësaj proteste? Grevurie, të gjithë jemi atje. Të gjitha mënyrat, deputetët dhe jemi në mbrojtje. Të jemi atje bashkë me deputetët. Janë 50 deputet. Të dojel atje të gjithë dhe ne pas atyre. Më tepër se kaq s'ka që na bëjnë me. Vesh na marrin jetën. Faleminderit doktor. Na prit doktor Berisha se na ke të gjithë me pas. Faleminderit. Shumë faleminderit për diskutimin tuaj, shumë faleminderit. Te ajo zonja. Faleminderit. Po, hajde. Vazhdoni zonjë, vazhdoni, po. Përshëndetje, se jam edhe një qikë në sërin gjirë. E ngritën me të madhe dhe në parlament, edhe doktori Liri, për punën e dializave. Unë jam një nga to pacienta, që gjoja ne jemi ke spitali Amerikan, që vetëm spitali Amerikan nuk i thohet atje edhe privat. Jemi -2 në podrum. Të vish atje, jo i vdekur, po një i ftohtë, e një shisi jam bërë. Dhe ato makinerit që kemi ne mund tjetë 20 vjetë. Atë jo asë makinerit, asë nuk po në ndrohen. Ne po marim infekcion në gjaku, edhe po vdesin, pse se nga mos, nga vjetërsia e makinerive. Vitamina e këto nuk kemi pare, vetëm bëjmë ata dializën, edhe ikim të gjitha vitaminët i plejmë vetë. U bëj një kontrol nuk e di, po që të bëjt kontrol të aman nuk është bërë, që të vitë shatje, a i duhet një kontrol kështu rënjësisht. Ta shi kemi të gjuar në për ajrë si ku do nga qojnë katë shtatë, po sa të bëjt katë shtatë u kam dekur për 5 vjetë. Dhe prandaj duhet të ngritë edhe njërë në parlament edhe të bëjt një kontrol djerë zakonisht atje. Vetëm për ne të smurë, se çdo ditë nga një smurë, o do vdesi, o do jetë në reanimacion që është në gjendje kome, nuk e di, vetëm të vi një kontrol kështu, rutin që mos ta marrin vesh se nga bjen. Kemi frikë tashi, themi ushu që u ngritëm dhe sot, edhe nesër ushu që shpëtuam edhe sot. Se në çdo botë unë kam bërë dhe jashtë në Itali, edhe kjo është që po ikim gjithë, jo vetëm fëmijët, po ikim dhe ne. Se për para jetës unë nuk do vë, prandaj kjo duhet parë. Me qenë se ngritje dhe doktori që spitalit jo të drita jo pa ilaçe pashtu, kështu janë të gjitha spitali. Faleminderit. Shumë faleminderit për në hyrjen. Po. Jam mbrapa. Mbrapa? Po, mbrapa? Përshëndetje doktor, mirë se ke ardhur, unë jam Astrid Kasa.